Një fjali, një fjali. Po. Jo, të vetë vetë po të dashim, po të dashim. Jo. Jo, ai sekonda po të plotsoj ty. Po ne për qeverinë, mos haro, po të marr një rast. Vetëm datëlindjen e Lirmetës kur u bë atje 45 vjetorin, po ishte 1.8% të hajës. Po na nxorra gjithë nga ti do më e bëu politikën, po flas seriozisht pavarësisht se po faqësues politik, po flas për sigurinë. Dhe dua të jap një mesazh dhe dua të jap një mendim se çfarë ka ndodhur që ka shkuar siguria në këtë gjendje dhe se si mund të ndryshojë siguria. Pastaj për politikë e ti e di që unë nuk i shmangem debatet politike. Kështu që shiko, konkurove për këtë partie për ballin korruptuar dhe nuk fitove. Pra dhe forca jote politike nuk ka forcë për të qenë forcë disbatuese. Mi se kthemi në fillim, konkurove për ballin të korruptuari në parti dhe nuk fitove. Jo, nuk fitove. Se të thash, çfarë bëjmë diçka, të japim një mendim për sigurinë. Mirë, pas kemi më kohë. Regjia më njofton që e mbaruam kohën.